po bëhen gati 2 vite që kur e mori udhëheqjen ekzekutive të Kosovës. E që nga ajo ko, shefi i qeverisë Ramush Haradinaj po mburret se punoi për ta ruajtur sovranitetin e shtetit përballë Serbisë. Nëse dikujt doket sport i vogël e temë i vogël me ndal një proces të ndarjes Kosovës pas aq shumë energjive, të mëndshme të jashme, pas aq shumë lobimeve pareve që i kanë shti, pas aq shumë kurtheve që i kanë përgatitur, mos harroni, nuk ka qenë sport i vogël. Historia ka më tregu që ka qenë punë e madhe, mos me leju me unda Kosovën. Gjatë një aktiviteti partijak, a e tha se është krenar edhe për një vendim të qeverisë të tij. Po, taksa ka një mu për ndarja. Taksa ka dhe diçka tjetër. E para, kem fillu me kuptu që në tokën ton, edhe prej njerëzve ton, në fabrika tona, bohen produktet mira dhe mujmë dhe nami konsumu tonat. Burrjen Haradinaj para antarëve të partisë të tij, e shtoi edhe tek ideja se Kosovës i është dhënë iza për viza. Liberalizimi vizave. Që qëni ka plët njerës, po thujnë sa herë do me na uru do, ko me ta uru për ditë, sa herë ta kryjë një punë drejt ditës që e marim liberalizimin. Po nuk është pak urimi që ministri federal i Gjermanis, ministri i mbrënshëm, Zihofer, i Bavaris, një njeri bolizërshëm, edhe njeri që kërë e thotë fjallën, e ka thonë Merkeli, e ka thonë Gjermania, kërë e thotë Gjermania, e ka thonë Evropa, që është liderë. A i tha se pikrisht këto suksese në qeveri kanë bërë që partia e tij të rritet në nivel vendi.